Një udhëtim që filloi me pamje spektakulare. E vazhdoi me rakinë në dukat. Po bëhet edhe më interesant kur i shtohet kjo pjesë, e cila gjendet vetëm 5 minuta vozitje nga vend banimi jon, Mist Beach. Momentalisht jam pjesën jugore të murit mbrojtës të qytetit të Rikumit. Kjo pjesë amrapa me ka pas edhe portën e gjithashtu edhe portin ku janë ankurua njët në këtë vend. Pjesa më e rëndësishme historike e këti vendi mbetet ajo e luftrave në mes të Pompeut dhe Cezarit. Pjesë udhëtimit tonë në Rikun Antik ishte edhe Egzoni, i cili tash e ca kohë preferon t'i kaloj perëndimet në këtë qytet që na ngjan në një galeri gërmadhash. Egzon, që ke pjesë apë ma të bukrave ditës? Ku je në stash? Po, ta më në dhe artistike kështë. Që kjo teatre, a? Qëtu, buhet që ka qenë skena dhe kjo pjesë a këtej, qëtu. Do më thonë të spektatorët? Shkallët, po. Na jemi të spektatorët. Interesant është që kjo pjesa nga shkallët aty, nga lartë, kanë orë drejt e qendrës, në qendrë qytetit ka qenë teatri. Ky që është zbulu. Kapaciteti ka qenë 500 deri në 600 persona. Duket se po. Në që para atë kohë kështë qenë i vogël. Po. Për ndryshe, pjesa e këti teatri tani është shkatru edhe me të njëtën pjesë është ndërtu një pjesë e murit në mbrojtës. Teatrit. Qa ka në altë atje? Që në altë të është banesat, banesat e lashtë në atë kohë që kanë fosë. Dhoma pa ka shumë, që kanë interesantë arkitekturën se jënë të gdhendura në gurë. Dy muret ansore i ka murë guri, që është kur i kodrës këtu, edhe dy mure tjera e kanë ndërtu pastaj. Gjysë shpije? Gjysë shpije kanë ndërtu, bukfalisht. Gjysën e kanë ngry, gjysën e kanë ndërtu. Hajde këshyre. I themeluar në shekullin 6 para erës së re, Oriku përmendet për herë të parë nga Herodoti dhe Hekateu si limani e Pirit. Ndër ngjarjet më të rëndësishme që ndodhen në këtë vend, ishte përballja e Cezarit me Pompeun në vitin 48 para erës së re, gjatë kohës së luftrave civile në Perandorinë Romake. Këtu jenë këtë pjesën veriore të qytetit Orikut, vjetër, është shumë e mirë kjo me dalë pak pej zonës, na jem të plazha të punu aty, sa në vinë turistat me pashtë, ambient i mirë, doket shumë deti, Vlora, Zvërneci. Po shumë interesante pozitën që ka pasë. Kam bjetu për herë për shkak që u konë port natural këtë e këgji. Pej në kos antike, romake, pastaj bizantine, osmane. Dhe në luftën e ftohtë është u konë një pi portav me mas shumë të nëndecën me zre. Hyrja veriore e qytetit përmendet në kujtimet e Cezarit, e ndërsa në përgjithësi infrastruktura e tij është ndërtuar në periudha të ndryshme kohore, që datojnë me shekuj para erës sonë. Për turistat meqëm, që nuk rrinë vesh në plazh, po kanë qefe aktivitete me pa natyra, me bo hiking, Alpe që shë Dukati, me pa një qytet vjetër, një qytet rrën vjetër, si Orikumi, është interesant shumë. Kejt me një vëmë? Po, verë në zetë. Pas udhëtimeve ditore, ditën e përfundoi me këtë pamje të Karaburunit, duke imagjinuar mbi atë që do të shihni në episodin e radhës. Vazhdim shkojmë në